Parlamenti Evropian kam mirë atua rezolutën për Kosovën, si pas të cilës përshëndetit liberalizimi i vizave, aplikimi i vendit për status kandidati në Bashkimin Evropian, si dhe mbështetet aplikimi për antarësim në Këshillin e Evropës. Në këtë rraf, shprehet keqardhja se Kosova është aktualisht e vetmja demokraci evropiane që nuk është ende antare e Këshillit e Evropës. I bëhet thirrje bashkisë ndërkombëtare që të ushtrojë presion ndaj Serbisë që të përmbahet nga përpjekjet për të izoluar vendin fqin Kosovën nga skena ndërkombëtare, duke bërë fushat kundër njohjes së saj ose duke përjashtuar vendin nga organizatat ndërkombëtare. Sa i përket antarësimit të Kosovës në organizatat të ndryshme, porositet se për post procesit të reformave, suksesi në proceset të antarësimit do varet edhe nga përparimi në dialogun me Serbinë. I bëhet thirrje Kosovës dhe Serbisë që të angazhohen në frymën e kompromisit për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ligjërisht obliguese për normalizimin e raporteve, të bazuar në njohjen e ndërsjellë e në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. Raporti thekson nevojën e sigurimit të mbrojtjes të drejtave të pakicave dhe krijimit të një shoqërie që është gjithëpërfshirëse dhe respekton diversitetin. Theksi veçanti vendose dialogut me Serbinë dhe për këtë arsye më vjen mirë që gjithmonë e bëjmë këtë së bashku. Është më rëndësi të kuptohet se shkojmë bashkë dhe përkrajmë të dërguarin ton, sidomos në lehtësimin e këtij dialogu. Njëkohësisht bëhet thirrje edhe për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të arritura deri më tani në dialog, përfshirat për themelimin e bashkësisë së komunave me shumicë serbe. Në rezolutën e miratuar përshëndetet për kushtimi për luftë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por shprehet shqetësim për gjendjen e gjyqësorit në Kosovë, i cili siç cilësohet vazhdon të jetë jo efikas dhe i ndjeshëm ndaj ndërhyrjes së panevojshme politike. Keqardhje shprehet për ndikim negativ që ka pasur atmosfera e polarizimit politik në punën e kuvendit dhe u bëhet ftesë deputetëve të opozitës që t'i japin fund praktikës abstenimit. Parlamenti Evropian gjithashtu përshëndet për shtatjen e Kosovës me qëndrimet e Bashkimit Evropian në politikën e jashtme dhe të sigurisë, sidomos dënimin e ashpër të agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës, dhe zbatimin e sankcioneve ndaj Rusisë dhe Bjelorusisë.